واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما حسن. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Dashur vëllezër, bab ستر عورات المسلمين والنهي عن تتبع عورات المسلمين والكشف عنها والنهي عن الكشف عنها إلا للضرورة. Feja Islam na ka këshilluar që t'u ambulojmë tmetat muslimane, të mos I tregojmë tmetat që vërejmë tek muslimanët. Është ndaluar që njeriu të tregojë të tjerëve tmetat që vëren tek një musliman, gabimet apo gjunahet që vëren tek muslimanët. Është ndaluar që njeriu të zbulojë të tjerëve një tmet që ka vërejtur ke një musliman, e cila është e fshehtë, e cila nuk është bërë publike. Bën përjashtim rasti kur publikimi I tmetave që ka një musliman është domosdoshmëri, për të ruajtur njerëzit prej sherrit të tij, për shpëtuar njerëzit prej ligësisë së tij. Atëherë, një nga normat e sjelljes së lartë islame është që kur vëren një tmet ke një musliman, mos ma tregosh të tjerëve. Kur vëren një gjunah që një musliman e bën, për shembull fshehurazi, apo që nuk do të merret vesh nga njerëzit, nuk bën që t'ua tregosh njerëzve, nuk bën që ta publikosh. Por duhet që ta këshillosh këtë musliman më vete. Në qoftë se vëren një musliman duke bërë një gjunah, apo ke dëgjuar që një musliman bën një gjunah, duhet ta këshillosh atë më vete dhe jo në publik. Të mos jetë qëllimi demaskimi I njerëzve, të mos jetë qëllimi turpërimi I njerëzve, por duhet jetë qëllimi jon korrigjimi I gabimeve të njerëzve dhe mbulimi të metave të tyre. Pse na këshillon Islami për këtë gjë? Së pari, njeriu ka dinjitet. Dhe nuk lejohet që të cënohet dinjiteti I njeriut. Nuk ka njeri pa gjunahe, nuk ka njeri pa gabime. Në qoftë se do të zbulonim gabimet dhe gjunahet e njëri tjetrit, atëherë nuk do të mbeste njeri pa dinjitet. Prandaj duhet që ta ruajmë dinjitetin, figurën e njëri tjetrit. Nëse vërem një gjuna, vërem një gabim, vërem një tmet, duhet që ta mbulojmë. Sidomos kur njeriu ka pozit. Sidomos kur njeriu për shembull për tjerët. Pse vëret një gabim, kjo nuk do të thotë që ta flakim. Se nuk ka kal që nuk bie në thundër. Edhe kali më I mirë, ndonjëherë bie në thundër. Domethënë ndonjëherë rrëshet këmbë. Po kështu dhe njeriu më I mirë që mund të imagjinojmë në ibadet, në sjellje, para të gjithashve në besimin e pastë të Islam, mund bëjë ndonjë gabim, mund të kenë ndonjë tmet. Dhe në qoftë se do ta flaknim çdo njeri për shkak të ndonjë tmete që do të kishte, atëherë nuk do shpëtonte njeri. Por dhe muslimanët në përgjithësi nuk bën që të përmendin tmetat e tyre se kanë dinjitet, dhe duhet që të ruhet dinjiteti I tyre. Kjo është e para. E dyta, përhapja e tmetave të njerëzve bën që njerëzit marrin guxim për veprimin e gjunaheve dhe të këqijave. Ndërsa kur ato bëhen fshehurazi, kur nuk publikohen, kur mendohet mirë për njerëzit, atëherë njerëzit
nuk do të marrin guxim për veprimin e gjunaheve. Nuk është njësoj si gjendja dhe situata kur gjunahet bëhen fshehurazi dhe në përgjithësi në publik njerëzit ruajnë pastërtinë, ndershmërinë, ruajnë nga gjunahet, dënohen paturpsit, dënohen punët e këqija. Dhe si në një shoqëri ku gjunahet bëhen haptazi, kur veprat e këqija dhe punët e turpshme bëhen haptazi. Por nëse një njeri gjunahin e bën haptazi, atëherë lejohet që të përmendet gjunahi që e bën, sepse ky njeri e ka gris dinjitetin e tij vet, maskën që duhet të ketë një besimtar e ka heq vet, e ka zbuluar vetveten, e bën një paturpsi ose një gjunah të madh, e bën haptazi. E në këto kushte lejohet që të përmendet gjunahi i tij. Bën përjashtim rasti kur një njeri ka një bidat. Dhe në qoftë se ne nuk do t'i paralajmërojmë njerëzit, bidati është një ide e keqe. Në qoftë se ne nuk do t'i paralajmërojmë njerëzit, atëherë kjo ide e keqe mund përhapet tek njerëzit. Ndaj duhet që t'i paralajmërojmë njerëzit, po t'rregojmë për shembull që filani ka një ide të keqe, tek e cila i fton njerëzit, prandaj duhet të ruhemi, të bëjmë kujdes prej tij. Por nëse për shembull bidatin ai nuk e publikon, nuk i fton njerëzit në bidat, dhe nuk ka rrezik që njerëzit të infektohen me bidatin e tij, atëherë nuk ka pse me e publikuar. Po kështu nëse njeriu bën gjunah të rënd, të madh, dhe mundet që të preken dhe tjerët prej tij, mund ta marrën dhe tjerët për shembull, atëherë bën që të demaskohet me qëllim që të ruhen njerëzit prej tij. Atëherë kur ka një interes fetar, kur është e domosdoshme publikimi i gjunahit apo bidatit që bën një njeri, lejohet diçka e tillë. Në të kundërt nuk lejohet. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Në parim duhet që të mos i zbulojmë tmetat që ka muslimanit, mos i zbulojmë gabimet. Ka njerëz që me të pa një gjunah, një tmet ke një musliman, e zbulojnë, po tregojnë njerëzve, kanë zell të madh për të kap tmetat ke muslimanët dhe për publikimin e tyre. E kjo është shumë e rëndë, shumë e keqe. Sidomos kur njerëzit të cilëve u gjurmohen tmetat janë me pozit, janë njerëz me dije, janë njerëz që merren për shembull. Duhet që të ruhet figura e tyre më shumë, sepse nëse këta njerëz do të binë nga sytë e njerëzve, atëherë ku do e marrin njerëzit dijen? Kë do marrin njerëzit për shembull? Muhamedi alayhi salatu wasalam ka thënë një hadith, aqilu dhawil hayati asaratihim. Ka thënë, faluani gabimet njerëzve me pozit. Mund ke ndonjë rrëshitje, por duhet që t'u ambulojmë, duhet që t'i maskojmë. Në qoftë se njeriu gjurmon tmetat e muslimanëve, sidomos muslimanëve të devotshëm, muslimanëve të kapur për fenë dhe përpiqet që t'i publikojnë dhe t'i turprojnë tek njerëzit, ky njeri rrezikon që Allahu ta turprojë. Muhamedi alayhi salatu wasalam ka thënë një hadith, ya ma'shara man amana bi lisani wa lam yadkhul al-iman fi qalbihi la taghtabu al-muslimina wa la tattabi'u awratihim faman tatabba'a awrata akhihi tatabba'a Allahu awratahu ومن تتبع الله عورته يفضحه ولو في جوف بيته. O ju që keni besuar me gojë, por që ende nuk ka depërtuar imanin në zemrat tuaja, mos i përgojoni muslimanët, dhe mos gjurmoni tmetat e tyre. Se kush gjurmon tmetat e një muslimani, Allahu ka për ta turpruar qoftë edhe në mesin e shtëpisë vet. Nga ky hadith mësohet se gjurmimi të metave të muslimanëve për të turpruar muslimanët, sidomos muslimanët me pozit, muslimanët që kanë kohë, që zbatojnë fenë, është nifak, është shenjë hipokrizie. Dhe tregon dobësi imani, dobësi besimi. Një njeri që gjurmon tmetat e tjerëve dhe përpiqet me i turpru njerëzit,
ka dobësi në iman dhe ka hipokrizi, ka sjellje hipokritësh. Se po të ishe besimtar i mirë, nuk ishte për ta bën diçka të tillë. Allahu i lartësuar thot në Kur'an: "Innal ladhina yuhibbuna an tashia al-fahishatu fil ladhina amanu lahum 'adhabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Me të vërtetë ata të cilët duan që të përhapen punët e turpshme tek besimtarët, tek muslimanët, do të kenë dënim të dhëmshëm në dynja, ose duke marrë dënimin penal të shpifjes, ose me sprova dhe vujtje që Allahu e jep në këtë botë, do të kenë dhe dënim të dhëmshëm botën tjetër nëse nuk bëjnë tobe, nëse nuk heqin dorë nga ky gjuna. Allahu di dhe ju nuk dini. Allahu i di rregullat, dispozitat, dënimet që ka caktuar, këshillat dhe mësimet që jep, dhe ju nuk dini. Ky ajet ka zbritur me rastin e ky ajet pra vëllezër ka zbritur me rastin e shpifjes së ulët dhe të madhe që u bën për nënën e besimtarve Aisha radhiyallahu anha. Unë do ta sjell këtë tregim, pastaj do të bëj dhe komentin e ajeteve të cilat kanë zbritur për të nxjerrë në pa vlerësinë dhe pafajësinë e nënës së besimtarve Aisha radhiyallahu anha. Vetë Aisha radhiyallahu anha ka treguar se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur bënte udhëtime, hidhte short mes grave të tij dhe asaj që i dilte shorti e merrte me vete në udhëtim. Kur do zhvillonte luftën e Benu Mustaliqut, shorti i doli Aisha radhiyallahu anha dhe e mori me vete. Gjatë kthimit ndalen në një vend. Kuptohet, ndaleshin natën, po shonin nga fundi i natës. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam jep lajmin, jep urdhën që të bëhej gati ushtria për të nisur, për tik drejt Medinës. Aisha radhiyallahu anha do të bëhej gati dhe doli për të kryer nevojën. Kthehet, kryer nevojën dhe kthehet. Por thot, kur ktheva, kontrollova gjerdanin dhe nuk e gjeta. Ishte kput gjerdani, i kishte rënë. Thot shkova për gjet gjerdanin dhe e gjen gjerdanin. Thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam bëhet gati. Disa burra banin atë kasollën që vendosen mbi deve. Atëherë gratë gjatë udhëtimeve hipnin në deve. Deveja është një kafshë e madhe, kishte një mjet haudet quhet në gjuhën arabe, si punë kasollje, si punë gabine me fjalë, vendosej mbi deve. Aisha radhiyallahu anha qëndronte brenda këtij mjetit. Dhe burrat e merrin, ato burra që ishin ngarkuar me vendosjen e haudexhit mbi deve dhe me zbritjen e tij, e morën dhe vendosin mbi deve duke menduar që Aisha radhiyallahu anha ishte brenda. Aisha radhiyallahu anha së pari ishte e re në moshë. Aisha kur vdiq Muhamedi alayhi salatu wasalam, ajo ka qenë në moshën 18 vjeçar, domethënë ishte e re. Nuk ishte e shëndosh, përveç që dhe gratë atëherë në përgjithësi ishin të dobta, sepse ushqeheshin me ushqim të dobët dhe kishin fare pak ushqim. Kështu nuk e kuptuan fare se ajo nuk ishte brenda. E morën haudexhin e vun mbi deve. Dhe nisën. Kur vjen Aisha radhiyallahu anha, ushtria kishte ik. Dhe nga zgjuarësia e saj radhiyallahu anha u vendos dhe ul ke vendi ku kishte qenë. Aty ke vendi i deves, aty afër ku kishte qenë. Dhe thot, Muhamedi alayhi salatu wassalam do të kujtohet kur nuk do të më gjejnë, ose do kthehet vet, ose do dërgojnë dikë që të më marrin. Dhe ulet aty, e zuri gjumi.
Njëri nga shokët e Muhamedit alayhi salatu wasalam që quhej Safwan ibn Mu'attil e kishte gjumin shumë të rënd. Dhe i del gjumi paradite kur kishte dalë dielli. Ky ishte për atyre njerëzve që nuk zgjohej kollaj. Gjumin e kishte shumë të rënd. Shtohet, kalon ke vendi i gazermës, i ushtrisë. Shikon një njeri, afrohet, e dallon që isha Aisha radhiyallahu anha. Ai kishte pa, ishte para se zbriste ajeti i hijabit. Është një ajet që flet për një perdim ose një mbulim të veçantë për gratë e Muhamedit alayhi salatu wasalam, që njerëzit kur të komunikojnë, kur të flasin me to, duhet që ndërmjet tyre dhe ndërmjet njerëzve të ketë perde. Ndërmjet tyre dhe ndërmjet burrave të ketë një perde. Dhe e rëndësishme e kishte pa më përpara se zbriste ky ajet. Dhe kur shikon Aisha radhiyallahu anha thot inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me të vërtetë te Allahu të lartësuar jemi dhe tek Allahu subhanahu wa taala do të kthehemi. Aisha e dëgjon istirja'in e këtij të fjalë dhe zgjohet. Ky nuk i tha asnjë fjalë tjetër Aisha radhiyallahu anha. E mori devën e tij, e uli dhe hipën Aisha radhiyallahu anha deve. Merr devën për kapistra dhe niset. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte në afërsitë Medinës, ishte zbrit për të shplodh. Shkon ky burri me gjithë devën, Aisha hipur në deve dhe afrohet dhe shkon Aisha radhiyallahu anha ke Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Munafiqët e vunë re diçka të tillë. Dhe shfrytzuan rastin që të flisnin kundër Aishës dhe t'i vishin asaj një shpifje shumë të rëndë. Bën një shpifje të rëndë, akuzuan për punë të turpshme, për zina. Edhe filluan ta diskutojnë dhe ta përhapnin diçka të tillë. Në këtë vorbull, në këtë diskutim u përfshin dhe disa burra të ndershëm nga shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kryesori që merrej me këtë shpifje dhe që e përhapte më fort ishte kreu munafikëve Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Shfrytzoi rastin për shpifje për të folur kundër Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kjo ishte një sprov për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe për bashkëshorten e tij. Aisha radhiyallahu anha kthehet në shtëpi. Smuret për rreth një muaj. Dhe nuk ishte ngjuar gjë se çfarë thoshin njerëzit për ta. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i gjonte fjalët. Shpifja sa vinte dhe përhapej. Hynte ke Aisha radhiyallahu anha dhe i thoshte vetëm kaq. Thoshte kejfe tiki, si je? Thot Aisha radhiyallahu anha thot unë nuk dija gjë, thot, por thot vëreja thot që Muhamedi alayhi salatu wasallam nuk po komunikonte me mua si më parë. Vetëm thoshte kejfe tiki, si je? Edhe kaq. Thot e mora veten prej smundjes, u shërova dhe dal thot bashkë me një grua që thirrej Mistah. Thot qibel el menasi, në një vend ku në atë kohë dilin njerëzit të kryejnë nevojën, dilin gratë. Do të thënë nuk ishte qenefe, nuk ishte nevojtor afër shtëpisë. Njerëzit, domethënë për efekt pastërtie, dilin dhe largoheshin. Thot duke u kthyer thot kësaj grua si pengohet kama dhe rëzohet. Edhe thot ta'isa Mistah. Mallkon birin e saj. I shkatruar qoftë Mistahu. Birin. Aisha radhiyallahu, ky biri i saj ishte një afërm i Ebu Bekrit. Kishte marrë pjesë në luftën e Bedrit. Aisha dëgjoi një fjalë të rëndë, edhe i tha: "Bi'sa ma qulti", sa keq që fole. Mallkove një burr që ke vë lutje kundër një burri që ka marrë pjesë në luftën e Bedrit. Ajo tha: "Ja hinta", tha: "Oj budallaqe, ti nuk e di çka ka thonë ky për ty." Ky merret me shpifjen që është thur kundër teje. Thot kur e ngjova fjalën e saj, thot merret shumë rënd. Kthehet në shtëpi. Lotët nuk i pushonin, vetëm qante. I merr leje pejgamberit që shkonte ke prindit e saj për t'i pyetur se a është vërtet
lajmi që është për hap apo jo. E shkon edhe i flet nanës. Nana i thot, mos u merakos, thot, sepse thot kur një grua thot ka shemra thot edhe mund bëhen thot shpifje për ta, sidomos kur është e pashme dhe me pozit ke burri i saj, thot, prandaj thot ti mos u merakos, mos u shqetëso. Aisha i kishte marrë leje Muhamedit alayhi wasallam që të qëndronte ke prindit e saj. Vjen pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nesër. Ulet dhe thot, filloi bëri të shahudin dhe tha o Aisha, dhe domethënë vjen pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe thot o Aisha, në qoftë se ti, domethënë thot unë kam marrë vesh diçka, thot Aisha radhiyallahu anha. Por para kësaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pyeti disa nga shokët e tij. Pyeti Ali radhiyallahu anhu. Pyeti dhe Usama ibn Zeidin. E pyeti Ali radhiyallahu anhu tha, unë tha nuk di tha në gjë tha, por tha gra ka shumë tha, dhe mund ta ndash. Ky është kuptimi i fjalëve të Ali radhiyallahu anhu. Dhe Usama ibn Zeid radhiyallahu anhu tha, foli shumë mirë për Aisha radhiyallahu anha, dhe tha që pyet skllaven, pyet një grua që kishte qenë skllave, po ishte liruar nga robëria që quhej Berira. Tha pyetën se ajo do të tregojnë. E pyeti Muhamedi alayhi wasallam Berirën, dhe ajo i foli drejt, i tha është grua e pastër, e ndershme për Aisha radhiyallahu anha, por tha mund vim pula, tha, mund të ose mund vinë keqi, mund të marrë brumin e bukës, sa është e pa kujdesme, është e pa vëmendshme me fjalë ndonjëherë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pastaj ngjitet në minbar. Dhe sa o musliman, kush do të justifikonte nëse unë do ta ndëshkoja një njeri që po më lëndon edhe në familjen time, po bën shpifje dhe po përhap shpifje, e kishte fjalën për Abdullah ibn Ubay ibn Salulin. Çohet njëri nga muslimanët, Usaid ibn Hudayr, dhe thot, oj dërguar e Allahut, nëse ky është prej fisit Aus, ne e vrasim. E nëse është prej fisit Khazraj, për të tjerëve, me fjalë kishte fjalën për fisin Khazraj, na jep urdhër dhe ne prap ja heqim kokën. Këtu bëhet xheloz njëri nga muslimanët, që quhej Saad ibn Ubada. Ky ishte njëri i mirë, por u inatos. Për shkak të fanatizmit fisnor, dhe tha wallahi la taqtulu wa la taqdiru alayh. Tha pasha Allahun nuk ke mundësi me vrati atë personin për cilin flet, apo për cilin e ke për qëllim. Nuk mundesh me vrati. Çohet Saad ibn Muadh radhiyallahu anhu, dhe thot ti je munafik dhe mbron munafik. Lindi një konflikt mes dy fisëve dhe pejgamberi vazhdoi të qetësonte, edhe me kaq u myll mexhlisi. Aisha radhiyallahu anha vazhdonte të qante, nuk i pushonin lot. Shkon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ditën e nesërme ke Aisha radhiyallahu anha. Ulet. Isha aty dhe ishin dhe dy prindit e Aishës. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam bëri të shahud, bëri hyrjen, edhe tha, o Aisha, unë tha, domethënë, mund ka arritur ky lajm. Në qoftë se ti e pastër, Allahu i lartësuar ka për të shpallur pafajësinë tënde. E nëse ke bërë ndonjë gjuna, atëherë kërkoj falje Allahut, se Allah është mëkatfalës. Pranoje dhe kërkoj falje Allahut të lartësuar. Aisha radhiyallahu anha u thot prindërve të saj. I thot babës saj, përgjigje të dërguarit të Allahut, sa unë nuk di çfarë të them. I thot nënës,
përgjigjet të dërguarit të Allahut, edhe ajo tha unë nuk di çfarë të them. Atëherë Aisha radhiyallahu anha thot të më pushuan lotët në këtë moment, edhe thot thash, në qoftë se unë do ta mohoj dhe Allahu e di që unë jam e pastër, e pafajshme, ju nuk do të më besoni. E nëse unë do të pranoj diçka, ndërkohë që unë jam e pastër, jam e pafajshme, ju keni për të më besuar. Por tha, unë tha, në këto kushte nuk gjej shembull tjetër vetëse babai e Jusufit. Ishte e re dhe kisha harruar emrin e Jakubit. Nuk ju kujtua që të thoshte Jakubi, por tha babai i Jusufit. I cili tha bel sawwarat lakum anfusukum amran fa sabrun jamil wallahu almusta'an wa ala ma tasifun. Unë do të bëj durim pa ankes. Dhe Allahu të lutem që të më ndihmoj kundrejt asaj që ju thurni, që të thoni. Kësa që thoni. Edhe thot u ktheva në krahun tjetër. Në këto momente thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e kapi ajo gjendja që e kapte kur I vinte shpallja. Në ditët e dimrit, në ditët e ftohta, kur I vinte shpallja, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kishte aq siklet sa që I dilte djersa, si bulzat e djersës I bien si gur të çmuar. Dhe thot e kapi kjo gjendje, thot. U shirua nga kjo gjendje dhe tha Allahu kishte zbritur disa ajete të Kuranit ku shfaqsonte Aisha radhiyallahu anha. Dhe Muhamedi alayhi salatu wasalam tha ja Aisha amma Allahu faqad barra'aki, tha o Aisha, Allahu lartuar ty të ka shfaqsuar. Më thot nëna thot çohu dhe falenderoje Muhamedit alayhi salatu wasalam. Thash wallahi nuk do të falenderoj veç Allahu subhanahu wa taala, se Allahu lartuar ka zbritur pafajësinë time. Pastaj thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam çohet dhe I lexon 10 ajetet që u zbritën me këtë rast në minber. Mas I lexon ajetet të cilët tregonin për pafajësinë e Aishës radhiyallahu anha, profeti sallallahu alaihi wasallam dha urdhër që të kamxhikoheshin 3 burra. 3 veta. Mistah ibn Ethathe, I afërm I Abu Bekrit, Hasan ibn Thabit, një shok tjetër I Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhe Hamnatu binti Jahash. Kjo Hamnatu binti Jahash ishte motra e Zainab binti Jahash. Zainabi radhiyallahu anha, siç ka treguar Aisha radhiyallahu anha, ishte rivale e Aishës radhiyallahu anha për nënave të besimtarve. Por thot Allahu lartuar ruajti atë për shkak të devocionit fetar, ishte e devotshme dhe ruante gojen. Ndërsa motra e saj thot, gjoja për ndihmuar thot të motrën u mor me shpifjen me këtë diskutim. Dhe prandaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dha urdhër që dha ajo të kamxhikohej. Dihet që dënimi penal I shpifjes për zina, për imoralitet, është 880 kamxhik. Një njeri që bën shpifje kundër një tjetri dhe nuk sjell dëshmi, nuk ka 4 dëshmitar, dënohet me 80 kamxhik. Ky është dënimi që ka caktuar shariati për këtë gjë. Po normale kjo zbatohet aty ku veprojnë ligjet e shariatit. E rëndësishme, ndërsa kreun e munafikëve Muhamedi sallallahu alaihi wasallam nuk e dënoi. Arsyeja pse nuk e dënoi, një arsye është se dietarët kanë thënë që ta vuan të dënimin në ahiret, sepse dënimet penale janë pastrim në këtë botë, ai ishte kafir. Kështu që nuk mund të pastrohej. Dënimin e këtij gjunahe të madh do ta vuaj në ditën e gjykimit. Një arsye tjetër është se Abdullah ibn Ubay ibn Efus, që kanë përmendur sa dietar, nuk e bënte shpifjen qartasi, por e bënte në mënyrë të tërthort, fliste në mënyrë të tërthort dhe jo në mënyrë të qartë. Një arsye tjetër që kanë përmendur dietarët është se
Në qoftë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam do ta dënonte, atëherë do mund të shkaktojë ndonjë trazir, sepse kishte njerëz që ende mendonin mirë për ta. Ndaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e la dhe nuk e dënoi. Abu Bekr as-Siddiq radhiyallahu anhu shpenzonte, e ndihmonte Mistah ibn Ethathen, sepse e kishte të afërm. Por mas ju mur me këtë shpifje, tha unë nuk kam përshpenzuar më për ta. Atëherë Allahu lartësuar zbriti ajetin e Kuranit, u betua se nuk do shpenzonte më për ta. Zbriti ajetin e Kuranit, wala ya'tali ulul fadli minkum as-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal ya'fu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Athan mos të betohen ata që kanë mirësi, kanë pasuri, se nuk do të japin të varfërve, të afërmve, të varfër muhaxhir, që kanë bërë hijret në rrugën e Allahut të lartësuar. Le të falin, le të falin njerëzit. A nuk doni që të falë Allahu i lartësuar? Abu Bekri tha, po si jo, duam që të na falë Allahu i lartësuar, dhe kështu pastaj filloi të shpenzonte përsëri për Mistahun radhiyallahu anhum. Zbritën ajetet e surës An-Nur, të cilat flasin për pafajësinë e Aishës radhiyallahu anha. Allahu lartësuar thot: innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imrin minhum ma iktasaba min al-ithmi. E vërtetë ata të cilët sajuan shpifjen janë një grup prej jush. Dhe u morën me shpifjen e rand, janë një grup prej jush. Sajo i kreu munafikëve, Abdullah ibn Ubay ibn Salul, dhe të tjerët pastaj filluan ta qarkullonin, ta përcjellin me gojat e tyre. Por Allahu thot: la tahsabuhu sharran lakum, mos mendoni se është në dëmin tuaj, në të keqen tuaj. Ajo është në dobin tuaj, është në të mirën tuaj. Allahu lartuar tregoi fisnikrinë e Aishës, pastërtinë, lirësinë e saj. Nxori në pah vlerat e saj, radhiyallahu anha. Foli për pafajësinë e saj në Kur'an dhe për pafajësinë, ndershmërinë dhe pastërtinë e Aishës radhiyallahu anha, flasim këto ajete të cilat do të lexohen deri në ditën e gjykimit. Pra, kur qafirat, munafikët ose njerëzit e prishur shpifin ndaj muslimanëve, kjo nuk do të jetë në dëm të tyre. Kundrazi ka përqanë në të mirën e tyre, sepse Allahu ka për të ngritur. Allahu do ta pastroj fagurën e tyre, Allahu ka për të fisnikruar, ka për të ngritur më shumë njerëzit kundër të cilëve bëhen shpifjet. Walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun adhim. Ndërsa ai që u mor me shumicën e shpifjes, të bëri punën më të madhe për përhapjen e shpifjes, i cili ishte Abdullah ibn Ubay ibn Salul, do të ketë dënim të madh. Ka për të pasur dënim të madh në botën tjetër. Do të jetë në fundin e zjarrit të xhehenemit. Laula idh sami'tumuhu dhanna al-mu'minuna wal-mu'minatu bi anfusihim khayran wa qalu hadha ifkum mubin. Kur besimtarët e gjuan diçka të tillë, pse nuk menduan për vetë të tyre mirë? Që s'menduan mirë për nënën e besimtarëve dhe thoshin se kjo është një shpifje e qartë? Si u morën me këtë fjalë? Pse nuk e dënuan këtë shpifje dhe të mos merreshin me ta? Laula ja'u alayhi bi arba'ati shuhada fa idha lam yatu bi shuhada fa ulaika hum al-kadhibun. Përse nuk thonë katër dëshmitar? Në qoftë se njeriu kur akuzon dikë për zina, nuk sill katër dëshmitar, quhet shpifës dhe merr dënimin penal të shpifjes. S'lejohet që njeriu të flasë për një tjetër, përderisa nuk ka edhe 3 dëshmitarë të tjerë. Prandaj thotë Allahu i lartësuar, pse nuk thonë katër dëshmitarë? Përderisa nuk thonë dëshmitarë, ata janë gënjeshtar. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. Sikur të mos ishte mirësia e Allahut ndaj jush dhe mëshira e tij në dunjë dhe në ahiret,
ju do të prekte për shkak të diskutimit që bëhet rreth shpifjes, do të merr të kapni një dënim i madh, një dënim i rënd. Por Allahu letuar u mundsoi besimtarëve zbriti pafajësinë e Aishës, po mundsoi besimtarëve që të bënin toba dhe masi morën dënimin penal ata që ishin marrë me këtë diskutim, o Zejdi, ata që ishin marrë me këtë diskutim, Allahu lartësuar i falë dhe pranoi tobën e tyre. Laula iz sami'tumuhu iz talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa tahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda Allahi 'azim. Ju e përcollët shpifjen me gojat tuaja. Ju e përhapët ato me gojat tuaja, iz talaqawnahu bi alsinatikum. Dhe shprehet me gojat tuaja diçka për cilën nuk ishte dituri. E para pra, thani gjatë kohët, dhe e dyta, folën për diçka që nuk e dinin. Dhe kjo është shumë e rëndë. Thot njeriu, sa jo njeriu një shpifje, dhe të flas për diçka që nuk e din. Ju, thot Allahu i lartësuar, menduat se është diçka e lehtë. Flasësh për nënën e besimtarëve. Flasësh për dinjitetin e pejgamberit dhe gruas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, nuk ishte gjë e lehtë. Flasësh për një besimtar, flasësh për një besimtare, flasësh për nderin, dinjitetin e një besimtare, një besimtare. Nuk është gjë e lehtë, është gjë e madhe. Që kur njeriu nuk ka fakte, nuk ka dëshmi, nuk duhet të flasë. Ose në situatë të dëshimit, ose nuk ka të dëshmitar, njeriu duhet të heshet, mos flasë. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. Kur e dëgjuat diçka të tillë, përse nuk thatë, nuk na lejohet neve që ta themi këtë gjë. Nuk na lejohet neve që të merrem me këtë shpifje. I pastër, lart metave është Allahu. Si mundet që Allahu të lejon të ndodhte diçka me familjen e pejgamberit? Si mundet lejon të Allahu që të bëhej grua e pejgamberit alayhi salam një grua jo e ndershme? Kjo nuk shkon me urtësinë e Zotit. Allahu i lartësuar nuk do ta bënte diçka të tillë. Pastaj Allahu i lartësuar thot: "Ya'idhukumullahu an ta'udu limithlihi abada." Allahu ju këshillon që të mos e bëni më këtë gjë. Wa yubayyinu Allahu lakum al-ayati wallahu alimun hakim. Allahu lartësuar ju tregon juve faktet, argumentet, ajetet, dispozitat, rregullat. Allahu është i dijshëm. Ai e di se çfarë dispozit, çfarë rregulla është zbret. Dhe ai është i urtë. Dhe vendos gjithçka në vendin e saj të duhur. Dhe veprimet e ligjet Allahu i lartësuar i bën dhe i vendos me urtësi. Inna alladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum 'adhabun alim fi ad-dunya wal akhirah. Me të vërtetë ata të cilët duan që të përhapen punët e turpshme tek besimtarët, do të kenë dënim të dhëmshëm në dynjën dhe në ahiret. Aleikum selam rahmetullah. Me të vërtetë ata të cilët duan që të përhapen punët e turpshme tek besimtarët, do të kenë dënim të dhëmshëm në dynjën dhe në ahiret. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allahu di dhe ju nuk dini. Ata që duan të përhapen punët e turpshme tek besimtarët do kenë dënim të dhëmshëm. Po ata që bëjnë punët e turpshme, ata do të kenë dënim edhe më të madh, Allahu na ruaj. Dashuria që të përhapen punët e turpshme tek besimtarët është një gjunah i madh. Dhe Allahu lartësuar ata që kanë një dëshirë të tillë, i ka paralajmëruar për dënim të rënd këtë botë. Dënim penal, sprova, vujtje, fatkeqësi, dënime dhe gjithashtu do të kenë, nëse nuk bëjnë tobe, do të kenë dënim të rënd në ditën e gjykimit. Dëshira për përhapjen e punëve të turpshme është dy llojesh. E para, të ketë dëshirë njeriu të përhapen punët e turpshme në shoqëri. Ka njerëz që dëshirojnë të përhapet immoraliteti, përhapen veçët të ulta dhe punët e turpshme në shoqëri, në vendet islame. Madje dhe nxisin përhapjen e punëve të turpshme, përhapjen e zinas,
kur vris me filma pornografik, me pamje të këqija dhe të turpshme, përhapjen e këngëve të muzikës, përzierjes mes meshkujve dhe femrave, lakuristisë. Dhe patyshim këto janë mjetet të cilat çojnë në përhapjen e zinas, në përhapjen e paturpsisë. Kjo nuk do thotë se çdo femër e zbuluar është e pandershme, ka femra zbuluar të cilat janë ndershme, mirë po sa më e madhe që të bëhet lakurisia, aq më shumë përhapet paturpsia. Ata që dëshirojnë të përhapen paturpsitë në shoqëri do të kenë dënim të rëndë. Lloji i dytë, të dëshirojë njeriu që një njeri caktuar të bjerë në punën e turpshme apo të bëjë punën e turpshme. Apo të flitet për njeri se bën punën e turpshme. Edhe kjo është shumë e rëndë dhe edhe në këtë rast njeriu është i paralajmëruar për dënim të rëndë. Përderisa ata të cilët dëshirojnë që të përhapen punët e turpshme tek besimtarët, Ibrahim, do të kenë dënim të madh. Atëherë ç'mund thuhet për ata që vetë bëjnë punët e turpshme, dënimi i tyre është akoma më i madh. Në lidhje me shpifjen ndaj Aishës radhiyallahu anha, Allahu Zotëri zbriti dhe ajetin Innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minati lu'inu fi ad-dunya wal-akhirati wa lahum 'adhabun 'azim. Me të vërtet ata të cilët shpifin kundër grave të ndershme, besimtarët pa përmendshme ndaj asaj që thuhet për to, do të kenë dënim, do të janë të mallkuar, janë larg mëshirës së Allahut në dynjë dhe në ahiret, dhe do të kenë dënim të madh. Kjo ajet tregon se ata të cilët akuzojnë nënën e besimtarëve Aisha radhiyallahu anha, shpifin ndaj nënës besimtarëve Aisha radhiyallahu anha, janë qafira. Madje kushdo që shpif ndaj secilës prej grave të Muhamedit alayhi salatu wassalam, ndaj nënave të besimtarëve, gjado qoftë ajo, është qafir. Është jo musliman. Ajeti gjithashtu paralajmëron për dënim të rëndë ata njerëz të cilët shpifin ndaj grave të ndershme, grave besimtare të ndershme, të pakujdesshme. Dhe kjo është një ndër gjunahet e mëdha, që Allahu i lartësuar cilën Muhamedi alayhi salatu wasalam e ka konsideruar si një nga 7 gjunahet e mëdha. Ka thënë ijtanibu sab'a al-mubiqat, largohuni nga 7 gjunahet e mëdha. Qalu wa ma hunna ya Rasulullah? Tanë cilat janë gjunahet e mëdha, shkatrues o i dërguar e Allahut? Qala shirku billah, was-sihr, wa aklu riba, wa aklu mal al-yatim, وأكل مال اليتيم والتولي يوم الزحف وقذف المحصنات الغافلات المؤمنات. Këthen është shirku, magjia, vrasja një pa drejtë e treta, ngrënia kamatës, ngrënia pasurisë e jetimit, arratisja nga fusha e betejës dhe shpifja kundër grave, besimtare, të ndershme, pa kujdesshme. Kujdesshme, pa vëmendshme. Flasim për hadithet tashme. Abu Huraira radhiyallahu anhu ka treguar se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: La yasturu 'abdun 'abdan fi dunya illa satarahu Allahu yawm al-qiyamah. Nëse një besimtar ja mbulon tmetat një rob ja mbulon tmetat një robi tjetër në këtë botë, Allahu lartësuar ka për t'ja mbuluar tmetat në ditën e gjykimit. Qofse njëri shikon një tmet apo një gjuna ke një musliman dhe nuk e publikon, nuk u tregon tjerëve, e man pshet, e këshillon në vete këtë njeri, po edhe nëse nuk e këshillon, nuk e publikon, nuk e thot të tjerëve, Allahu lartësuar ka për ta shpërblyer me të njëjtën mënyrë në ditën e gjykimit.
Allahu i lartësuar do t'ja mbulojë tmetat këtij njeriu. Po ç'kuptim ka mbulimi i tmetave? Si ta kuptojmë faktin që Allahu i lartësuar ja mbulon tmetat në ditën e gjykimit njeriu që nuk i ka përhapur tmetat e muslimanëve, po i ka ruajtur të fshehta, i ka masku. Ka thënë dietarët është me kuptimin që Allahu i lartësuar ja fshin dhe nuk e pyet fare për to, për tmetat që ka. Çdo njeri ka tmeta, ka gjunahe. Këtyre lloj njerëzve që nuk janë marrë me tmetat e muslimanëve, po i kanë mbulu. Allahu i lartësuar ka për të afshi tmetat gjunahe dhe nuk do i pyes fare për to. Ky është një kuptim. Kuptimi tjetër është se edhe nëse Allahu i lartësuar do t'i pyes, Allahu ka për ta mbuluar, nuk do t'ua tregoj krijesave, nuk ka për ta turpruar këtë njeri para krijesave dhe pastaj do t'ia fal. Që mirësia është shumë e madhe. Nuk ka njeri pa tmeta dhe pa gjunahe. Nëse dëshirojmë që Allahu të mos na turprojë në këtë botë, dhe që Allahu të mos na turprojë në ditën e gjykimit, atëherë le t'u mbulojmë tmetat muslimanëve. Mirë po, nëse dikush i bën gjunahet haptazi, atëherë mund përmenden gjunahet që bën. Dyta, nëse dikush bën një gjunah dhe është frika se mund ta marrin për shembull të tjerët, apo se mund dëmtohen të tjerët nga krimi, nga gjunahet që bën, atëherë mund të paralajmërohet për ti, ose mund të lajmërohen organet kompetente, të cilat do ta ndalojnë këtë njerëz, do ta franojnë nga e keqja, nga dëmi. E në këtë rast, nuk është ndaluar që të publikohet tmeta apo gjunahe që bën ky njeri. Por duhet që më mjaftuar me aq sa është e nevojshme, dhe të mos të i kalohet caku. Domethënë, nëse është e mjaftueshme që për njëri që bën një krim, bën një gjunah, i cili ka dëm për të tjerët, i cili është i dëmshëm për shoqërinë, është e mjaftueshme që të lajmërohen organet kompetente dhe ata do ta frenojnë dhe ndalojnë nga kjo gjë, nuk ka pse publikohet këtë tjerët. Nëse një fëmijë për shembull bën një gjunah apo një punë të keqe, bëhen me dije prindërit e tij. Dhe përderisa prindërit e tij ndalojnë nga kjo gjë, nuk ka pse të publikohet tek ata njerëz të cilët nuk kanë bëjë me këtë gjë dhe nuk mund ta frenojnë këtë fëmijë. Pra duhet që edhe nëse lind nevoja për ta përmend një të keqe, për ta frenuar njeriu që e bën të keqen, për ta parandaluar, për ta disiplinuar kështu me radhë, duhet që të mos të i kalohet caku i lejueshëm. Hadithi tjetër. Po Ebu Hurajra radhiyallahu anhu ka treguar se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Kullu ummati mu'afan illa al-mujahirin." فإن المجاهرة أن يعمل الرجل الذنب بالليل وقد ستر الله عليه فيصبح فيقول يا فلان عملت البارحة كذا وكذا فيصبح وقد ستر الله عليه فيكشف ستر الله عليه. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka hadithi e shënuar Buhariu dhe Muslimi dy sahiha të tyre ka thënë: "Të gjithë njerëzit e ummetit tim do të fshihen gjunahet. Përveç atyre që i bëjnë gjunahet haptasi, i bëjnë gjunahet dhe i publikojnë. Tyre njerëzve gjunahet e tyre do të quhen gjunahet, u llogaritën gjunahet dhe nuk u fshihen. Dhe prej formave të publikimit gjunahet, thot Muhamedi alayhi salatu wasalam, është edhe rasti kur njeriu e kryen gjunahin natën. Askush nuk e ka parë. Allahu e ka masku. Por kur kthehet ky njeri e heq maskën që ka pas. Dhe thot, o filan, dje unë kam bërë kështu dhe ashtu. Do të thonë mburret me gjunahin që ka bërë, publikon gjunahin që ka bërë.
Allahu ja ka mbulu gjunahin gjatë natës, por ky njeri kur gdhin demaskon veten, i heq vetes maskën që i ka dhënë Allahu i lartësuar dhe publikon gjunahin. Kësaj kategorie Allahu i lartësuar nuk ka fal gjunahet. Timin se këtyre u quhen gjunahet dhe këta do më thënë rrezikojnë të huajnë dënimin për gjunahin që kanë bërë. Gjithë njerëzit e ummetit tim do të falen gjunahet përveç atyre që i bëjnë gjunahet haptazi. Një kuptim është ky më që përmendëm që gjithë njerëzit do të falen gjunahet përveç atyre që i bëjnë gjunahet haptazi apo i publikojnë gjunahet. Një kuptim tjetër të cilin e ka përmendur at-Tibi është kështu. Të gjithë njerëzit e ummetit duhet që të mos mahen gojë, mos përmenden të metat e tyre. Përveç atyre që i bëjnë të metat haptazi, i bëjnë gjunahet haptazi ose i publikojnë gjunahet që kanë kryer. Ta njerëz e kanë heq maskën, janë pa turp, kështu që lejohet që të mahen në gojë dhe lejohet përmendet gjunahu i tyre. Pastaj nëse njëri dëshiron që njerëzit mos të mahen gojë, mos flasin për ta, shpëtoi nga dora, lëndimi dhe nga gojat e njerëzve, atëherë duhet që mos i publikoj gjunahet, mos i bëj gjunahet haptazi. Duhet të ruhen nga gjunahet që fshehura dhe haptazi, por nëse dikush është i sprovuar dhe bën ndonjë gjunah, fshehura si, mos e publikoj atë. Se publikimi bën që njerëzit ta marrin gojë dhe flasin për ta. Përveç që kush publikon gjunahe, rrezikon që Allahu të mos ia fal gjunahen dhe të vuajë dënimin për ta. Allahu na ruaj. Një hadith tjetër që transmeton po Abu Huraira radhiyallahu anhu thotë: Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Idha zanat amatu ahadikum فليجلدها الحد ولا يثرب." Qofse sklavja ndonjërit për jush bën zina për herë të parë, le t'i jap dënimin penal. I pamartuari dhe pamartuara që bëjnë zina kam gjykohen nga 100 herë, siç mësohet nga hadithi Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, por edhe nga ajeti Kuranit. Kanë thënë dietarët se dënimi i skllaves ose sklavit është gjysma dhe kështu i bie që dënohet 50 kamxhik. Kamxhikohet 50 herë. Dënimi i skllaves jep pronari i saj. Atëherë dënimin penal ndaj sklavit ose sklaves e jep pronari, se mësohet në ky hadith. Muhamedi alayhi wasallam ka thënë: le të jap dënimin dhe të mos e qortoj. Nëse bën zina për herë dytë, prapë thot pejgamberi le të jap dënimin të mos e qortoj. Nëse e bën për herë tretë, thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, atëherë thot le ta shef, thot qof fa in zanat الثالثة فليبيعها ولو بحبل من شعر. Atëherë thot le ta shes qoftë edhe për një litar. Ta shes qoftë me një litar. Sa ajo ka humbur verën. Hadithi tregon se njeriu duhet të largohet sa më parë nga njerëzit e këqij. Në sklavë e tillë është e keqe. Prandaj duhet që njeriu të largohet nga njerëzit e këqij. Kuptohet që në këtë rast pronari duhet që metën që ka duhet që ta tregoj atë që ka për ta blej, nëse dëshiron e pastaj e bën, nëse nuk dëshiron nuk e blen. Hadithi ky është hadithi i dytë. Se i tretë. Hadithi i katërt. Që ka sjellë autori lidhje me këtë temë. Abu Huraira radhiyallahu anhu ka treguar se sollën një burr që kishte konsumu pije dense, kishte pi verë, e sollën te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam.
Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e dënon. Urdhon që të kam gjikohet. E kam gjikun. Thot Abu Huraira radhiyallahu anhu, thot فمنا الضارب بيده ومنا الضارب بنعله. Kishe thot që i gjujtën me dorë, kishe që i gjujtën me opinga. Thot dhe kur u largu ky burri, njerëzit thanë akhzak Allah, thanë Allahu do të vroft. Muhamedi alayhi salatu wasalam tha la taqulu hadha la takunu aunan lish-shaytani ala akhikum. Muhamedi alayhi salatu wasalam tha mos thoni kështu. Mos e ndihmoni shejtanin kundër vëllait tuaj. Ky njeri kishte konsumu pije dehse. Konsumimi i pijeve dehse është një gjunah i madh. Ka dhe dënim penal. Dënimi në kohën e Muhamedit alayhi salatu wasallam ishte 40 kamxhik. 40 dënohen me 40 kamxhik. Ndërsa Umer radhiyallahu anhu e shtoi dhe 40 tjerë në kohën e tij dhe i bën 80. Po ato 40 tjerë që i shtoi Umer radhiyallahu anhu ishin si mas disiplinore. Në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dënimi penal ndaj atij që konsumon dhe pije dehse bëhen me kamxhik, mund të bini me kamxhik, me dorë ose me opinga. Dhe kështu mirën pjesë disa njerëz duke i gjuajtur. Megjithëse ky njeri kishte bën një punë të rëndë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam përsëri përpiqej ta ruante figurën e tij. Dhe nuk i lejoi që shokët e tij të flisin kundër tij apo ta mallkonin, bën lutje kundër tij duke thënë akhzak Allah, Allahu lartësuar të vroft. Përderisa ky njeri mori dënim penal, duhej që të ndihmohej, ishte dorë nga ky gjëna, bënte kështu. Qoftë njerëzit bëjnë lutje kundër tij, kjo nuk e ndihmon që të heq dorë nga gjëna, përkundrazi, kjo do ta ndihmonte shejtanin, kjo do të ishte ndihmë për shejtanin që ta ngacmonte më shumë për të vazhduar në veprimin e gjunahet të madh. Elus Allahu lartësuar që të na ruajë nga gjunahet, elus Allahu lartësuar që të na mbulojë të metat, ta përmirësojë sjelljen tonë, të na bëjë për banorëve të xheneteve të larta, walhamdulillahi rabbil alamin.